Jo. I gjo fjalët prej Durajl. E këto nuk jon fjalë t'rasti. Këto vinë prej rrugë, prej netve pa gjumë, prej dite që të thyej në prap. Nuk nalem se Durajl det. Nuk di me unal 100% fokus. Rrugën që e ka njës vet. Jo. Ha e din edhe një tjetër: kur ti e din se je, atër je. Edhe kur je i bindun se je, atër askush nuk mundet me të ndal. Ha e din edhe ketë: gjithçka varet prej psikologjisë në koke. Se betja e pare nuk o me botën, po me vetën. Vlla, ki kujdes, se varet shumë çfar filmi po e shtin në koke. Edhe varet çfar filmi po e lëshon mu lujt në jetën tande. Është me çfar filmi do me jetu ti, se kejto psikologji në koke. Shumë njerëz folin e thënë film në kry, po ki kujdes çfar filmi i vnon vetës. Se kur je 100% i bindun, 100% kërkush nuk mundet me të ndal. Durajl dhe din që rruga është e gjatë, po ment jo në ven. Nuk ka fort që e thyja që është shkru mrena në shpirt. Njerëz të folin një dhe tërë në dit, po veprat folin një dhe tërë ma shumë. Kur bota që të rëzuem, ata keshin e thojnë më mos provo, po ti e din që luanit nuk i han. Nëse delja nuk e kupton atë film që Durajl dhe kon kry. Ki kujdes kur dikush është 100% i bindun edhe ka atë film në krye, se ai nuk e sheh humbjen, ai veç e sheh rrugën deri në fund pa kthim. Durajlet nuk e një fjalën dorëzim, se kjo loj është ma e madhe se 20 vjet. Kjo është për kejt jetën, hin 100% në rrugën tone. Kur ti e din se je, atëherë je. Edhe kur je i bindun se je, atëherë fjala jote peshon ma shumë se zhurma e tonë rreth teje. Nuk ka rande si kush të beson nëse ti e ke besimin ven. Durajl është emni që ka me mbet ndrit kur dritat fiken për tjetë. Gjithçka fillon me një aty ku lind ideja, aty ku rritet forca. Nëse ushqen drejt, ajo bëhet realitet e nuk ka kush që ndal. Shi filmin ton, vlla, mos e kqyro filmin e huaj, se mbetesh rreshtin e parë t'kinemase. E Durajl është vet në sken duke e shkru skenarin me hapat e vet. Ai nuk e një e kthimin mbrapa, ai një veç përpara. Edhe kur rruga është e vështira, jetë si me pas zjarr mrena, nuk e fikera, nuk e nal stuja, se e dim pse ka nis. Një dhe dy hapa, një dhe tre hapa, se cilin 100% i sigurt. Edhe në fund kur kejt e shtin e askush nuk pret asgja, ai del në dritë se ka besu në veten kur tjeret kanë dyshu. Durajl dhe ka fitu betejën kryen dhe pa fillu në rrugë. Se kur ti e din se je, atër je 100% pas një dyshim. Edhe nëse rruga ka 25 kthesa, ti mos u nal, se filmi që Durajl po e lëshon nuk ka fund, 100% fitore. Kejto psikologji, vlla, kejto në kokë. Nëse ti thu munësh, ti munësh. Një dhe të urzove, 21 herë që me ftyr ka djelli. Ki kujdes çfar filmi i vnjon vete, se ajo bëhet pasqyre jetës tande. Durajl nuk vet kërken, ndaj veç mera që i takon 100%. Se bota o e atyne që guxojn me pas një film madh në krye, me lujtat film deri në sekondën e fundit pa u dridh dora. Kjo është këshilla prej rruge, prej netve pa gjumë, prej Durajl. Filmi jem, filmi jot, psikologjia jote 100% yeah, 100% prej Durajl.